jash venit të prokurorët do të kreqa një presedan të lëndimit të sovranitetit, që këmë një që është sovranitet, presidenti. Pra ishte ftesa për Hagë? Po, do të ishte shumë e ullët nëse une do të përmerujt postin, nuk do të arrujsha sovranitetin e venit. Me qenë që kam ndërëgje, që këmë një që ndërëgje, atër kam shku si qytetar atje, edhe une menaj që në histori do të bleshohet shumë lartë prej juristëve të zatë, prej atyre që janë konstitucionalistë, ky akt. Pra nuk e kam dërgu e para prokurorëve kryeministin e Kosovës, po qytetarin në Amush Haradinaj. Edhe e kam shpëtu sovranitetin, ata presedanin, se shtetet kryojnë vi presedane. Anglia shka kushtetut që cindra vjetë, po në presedane, në shembuj. Ky shembuj i dyti të rejqës më smequ kryeministin para prokurorëve, u menaj që ka peshen e vetë për historinë tonë si shtetë. Edhe është një farë tregushi që këtu ka njerë që nuk thehen, dhe nuk e thehen shtetin e vetë, qoftë me shpirta, me krya, me qka do që t'ju ndohë, e mbrojnë shtetin e vetë, ajo ka qeni mbrojtje e shtetit, t'ju lutëm. Dhe si do t'a trajtoni? Nuk beshoj që do t'na vjen një situatën gjëshme, që kja për me dhënë të rejqe. Sërish. Por, edhe një herë përsërish, për muë, në momentin që jemi antartë NATO-s, u mendoj që një farë mënyrë dhe misioni im politikë është përmbyllë. Po thonin që se, si kryeministra antarësoni Kosovë dhe NATO, Kosova e arinat të që arriti Finlanda e Suedia, u mendoj që misioni im politikë është kryje, përjetësisht po flashë, mund t'jap këshila, mund t'jap në një shpjegim, në një kujdion. Por hisën nga politika aktive. Po, nga bërja politikës në balë, nuk beshe që ka kuptim ma. Pra, une jam i gëzum që edhe pse pas 20 vjetë e sfida, shë burgjë, shë tjera, tjera, isha aty, kur mujtë me e bo ushtinë, shifën e tash mos ta kishim ushtinë e bame në 18, në 2018 në bo ushtria e Kosovës, ta shpejlojmë pa buke, pa fasole, pa këto, se marrë edhe, ose me paga tullë ta që i kalonë për marrë, e unë e di gjendën që është në ushtinë, që e për cili, kom mundësi me e ditë, është edhe mshme, u menoj që duhet me kry ushtinë e natën, edhe hyrja natën nuk mundet me zhatë në bini vjetë e gjyshë, lutëm. Një vjetë gjysë pas formimit të shqeverisë. Po, në beshej po. Beshej po se ashtu e në matematikat që mu e realizohet. Vjetëm në nënkuptan një kontratë serioze me alatet për obligime që i merë Kosova. Shqim të në mbranqëm rajonal, multilateral, menqionë tira ndërkomtare, po mundet për një vjetë gjysë me ukryje. Da, tërë do të ishit mjaftu është edhe përshkuar pensionë përë. Po, unë e beshej që... Se dhe, a, këja mund të kënë duke pritu në rëndë kandidonë për kërë ministrë? Ka kolikë shumë zëtë që më e dheqin jo vetëm aliancën, po dhe Kosovën nga alianca. Në ditën që Kosovë antarësohet NATO, unë e beshej që është edhe dita jeme mramë politikë. Ditën që antarësohet Kosovë e NATO, dheri atër do t'jeni... Nuk e di, ja, mu i tjom dhe atër se shpeshej që na do t'a kry mirë. Po nëse zxatët shumë... Po nëse zxatët shumë... Jo puna që i pëzironi, po... Me në mitë gjendja, si jemi tani, do të zxatët aja punë. Edhe njëherë përsërish, nuk du me thonë që jem në i supermeni, që i ka mundësit jashtë zakonshme, po e njo bukur shumë, pra e njo kimin, atyre që i majnë vendime për sigurin. Kimin, në kuptimi që jam rritë që ata... Pra keni specialitet sigurin dhe dini si ti bindi partnerët për të antarësuar NATO. Generali Matish, ka shërbyt të njëtën, s'ka pas familje, pra s'ka qena si martu më asa to, i ka shërbyt të njëtën Amerikës, me flamujnë Amerikan, Marines, ju dini e ka pas emrin, nickname, Mad Dog, që e një qardur. Une i kam respektu të njështë në vazhdimësi, që nga koha luftës tonë, të gjithë pra këta të sigurisë, të inteligencës, i kam respektu se i du sa patriot janë për vendin e vetë. E të ju e di që qaj vend në ka shpëtu një natën, antën, e po në mbronë dhe shatë, u menoj që në atë kimi, nuk do të hashim për njësha.